Gëzimi i fëmijëve që në duar mbanin lule plot ngjyra, teksa vraponin drejt dyerve të shkollës, tregon se dita nuk është e zakonshme. Ata detyrojnë mësimdhënësit për 7 mars, ditën e mësuesit. Atmosferë tjetër ishte në shkollën 7 marsi në kryeqytet. Përndër të emrit që mban, aty ka kremtim përmes një programi të veçantë. Sikur ju ndihmon me mësimet çdo ditë, mësuesja Lule Ferataj po kujdeset që nxënësit e klasës të jenë gati para performancës që do ta kenë. Me plot emocione ata shprehin edhe uratat për mësuesen e nuk mungojnë as lulet. Lulim e 7 marsi edhe jemi si që më mirë që më mëthejë. Në këtë dot, në vitit 1887, u apë shkulla por në Kërç. A do ta uronë mësuesen të sot apo? Po. Të lumtura shfaqen edhe mësimdhënësit e kësaj shkolle. Puna që bëjnë për shumë vjet me radhë, thonë se u jep kënaqësi kur shpërblet me sukseset të fëmijëve. Të qenit mësuese është kënaqësi e papërshkruar, pasi që qëndron para disa nxënësve të cilët syevesh janë para teje edhe të konsiderohen si nën të tu. Gëzimet që të mos tërhiqen asnjëherë para asnjë sfide, ata i kanë mirë kuptuar edhe i kanë mirë pritur edhe i kanë realizuar ato që i kanë sunuar. Ku ka knaci edhe ku ka mirënjohje më të madhe për një mësuese? Mësimdhënësit i ka uruar edhe Arbrija Nagav si ministre e arsimit. Po shënojmë sot një ditë të rëndësishme të historisë kohën kumëtore. 7 marsi, ditën e mësuesit dhe të shkollës Shqipe. Dita që simbolikisht shënon rrugtimin e gjatë të zhvillimit dhe avancimit të shoqërisë shqiptare. Pavarësisht festës, kreu i zbashkut ka nënvizuar një varg paknaqësish për pozitën e mësuesve. Nuk zhvillohet sukses në mësimi dhe arritjet, nuk mund të jetë mëlla me kushtet të shekullit të kaluar. Kjo mungon kërcisht dhe shteti nuk ka bërë asgjë në këtë lami, por nuk doli se bëri sa duhet edhe me ligjin e pagave. Ndërkohë, ky vit shkollor pati nisur me vonesë, pasi mësimdhënësit mbajtën grevë më së një muaj.